të fliste privatisht me Likanin. Se duhet të më takosh privatisht. Një djali shëntuar si ti nuk mund jetë kur me gulin e bukur. Ajo duhet jetë e imja. Iriu paprit mas u trazua dhe sulmoi Likanin. Por me instiktin e ujkut, ai u shmang me njerë dhe bëri që Luisi të binte. Çuditërisht, Luisi befas u dobësua. Ai pogodiste veten dhe bërtiste nga dhimbja. Më ndihmoni, ai më goditi. A? Çfarë dreqin po bën? Njerëzit u tërhoqën nga britma e tij, ndaj erdhën ti rrethoni. Por është ka që zhurmshme. Ka një përleshje, janë Likan dhe Luisi. Ha? A? A, shiko, më ka rahur. Kjo të dhem. A, fytyra mu qafare prej ti. A? O, zoti im, si mundi ai? Ndalo, nuk të kam prekur akoma. Të gjithve, Likani nuk ndryshon nga një ujk i egër që dëshiron të maj. Doja vetëm ta pyesja për kufumat e kafshëve në pyll. Papritur, ai më sulmoi kështu. A? Mirë po, ai përgojoi shumë Likanin, pa e ditur se populli ishte akoma i ndikuar nga e kaluara. Ai bëri ata të kujtojnë kujtimet e përgjakshme. Ndoshta ka lindur natyra ti e keqe. Shiko se si e ka rau Luisin. Kur ai pa gulin, të shfaqej në turmën që po mbytej nga frika, Likani donte ta ndihmonte, por nuk mundi. Përbindesh! Largou, largou. Ai më futi në kurth, kështu që nuk ka kuptim të shpjegoj asgjë. Qëndrova se ashtu do jeti. Tani nuk kemë nevojë për mua, kështu që do të shkoj. Luisi u kujdes dhe i fashoi plagën. Askush nuk e dinte se ai po buzqeshte i dur. Nuk e prisja që plani im të ishte kaq i suksesshëm. Edhe pse Likani u largua, ai përsëri nuk e uli vëmendjen. Likani vendosi të kthehej në fshat për të ndjekur dhe mbrojtur fsheuraz i gulin. Luisi nuk është i thjeshtë. Unë ende duhet kem kujdes. Ai padyshim ka diçka në mendjen e tij. Atë natë, nën hënën e plot, fshatarët organizuan një festë të vogël për të festuar të korat e suksesshme të një viti. Hëna e ploti kujtoi gulit Likanin. Ajo e kuptoi se nuk mund ta haronte. Ndërsa të gjithë ishin ndehur nga muzika, guli humbi në mendime. Ajo vendosi të gjej Likanin dhe të ndaj ndjenjat e saj para se të ishte tepër vonë. Kam pyetur shumë njerëz për atë kala, por askush nuk më tha asgjë. Kush e di, sonte mund ta gjej përgjigjen. Thjesht ta provoj. E njeri, duket si kështjella jo atje? Oh, kjo është një nga bëmat tona. Bëma, mund të thuash më shumë për këtë? Në fakt, atje jetonin dy përbindësha. Erdhën në këtë fshat dhe i kërkonin në vajza të reja për të pirë gjak. Kjo është lan. Oh, si mund të argëtohemi kaq shumë me përbindëshat? Mos u shqetëso, Likan dhe Gulin po shtën të gjithë. Pal tyre ne jemi të sigurt. Aha. Likan dhe Guli? Pra Guli është armiku im? Është sekret për t'i mbrojtur ata. Nuk e ndaj me të huajt, vetëm... Kështu, për shkak të alkoolit, u zbulua sekreti fshatit. Luisi nuk mund të besonte se personi me cilin ishte i dashuruar ishte armiku i tij. Është Guli? Nuk mund ta besoj këtë, duke mos e parë askund Gulin. Luisi besoi se diçka nuk shkonte, kështu që la festën për të shkuar në shtëpinë e saj. Por ai nuk mund të shihte asgjë, përveç vetëm një copë letre. Pas gjurmëve të mbetura, Luisi shpejt arriti te Guli. Kur hyri thellë në pyll, pa vajzën duke pushuar rëz një mali të shkret. Përshëndetje, zonjushe. Luis, po më kërkoje? Gul, mund të heqësh dorë nga Likani? Për çfarë po flet? Duke qenë se donte që personi i cili po vdiste ta dinte të vërtetën si një nder, Luis zbuloi rastësisht se ai ishte një vampir. Unë tashmë e di sekretin e këtij fshati që lidhet me atë kala. Çfarë nuk shkon me atë kështjell? Slan është motra ime. Ti dhe Likani e vrat atë. Erdha këtu për të gjetur pse u zhduk. E di që ka të bëjë me këtë fshat, por nuk isha i sigur se kush e bëri. Tani kuptova se ajo që dua është armiku im. Ha? Ha?
do ta shkatëroj gjithë të fshat, një nga një. Megjithatë, unë do t'i fal nëse pranon të më ndjekësh dhe të bëhesh vampire. Përshëndetje, zonjosh. Pas grushtit të likanit, Luis i mbeti shtangur. Ai filloi me dhimbjet kundër sulmonte. Dy përbindshat luftuan me njëri tjetrin në malet me të bordh. Të dy u përpoqën të përdornin forcat e tyre për të mposhtur kundërshtarin, por gjithsesi nuk ishte bindse. Ti e njohi. Për fatë mirë, unë ende dyshova dhe nuk tregova forcën time. Por Luis i kishte krah, që i dhan avantazhin atë luftë. Gull, ka ende kohë për të ardhur me mua. Unë do të ndjek likanin. Unë kur nuk do të shkoj me një person të mbushur me keqdashi si ty. Gull, ti shkon me atë ujkë, ndaj mos më fajso. Luis i përfitoi nga zëriti, duke bërtitur dhe duke krijuar një ortek që përfshiu gjithçka. Duke qenë se nuk kishin ku të shkonin tjetër, likani e mbrojti shpejt vajzën me trupin e tij. Por orteku nuk mund ta shkatëronte armikun e Luisit. Ai pa që ishin ende gjallë. Ai pa ujkun likan duke u bërë ngadalë njeri, sepse ëna nuk mund ta ndikonte më atë. Ndoshta duke parë këtë, Luisi nuk ishte më frikë nga likani. Ti prave gullin, ma kthe përsëri. Uj, kikot, nëse të kap të gjallë dhe të marë, mjeshtra Klaudia me siguri do të më shpërblej pa mas. Pa pritur, ndërsa Luisi nuk po i kushton të vëmendje, gulli u ngrit dhe ngulli një karfic argjendi në zemrën e ti. Sigur zonë, mjeshtre, hakmeru për mua, të gjithë do duhet të vuani zëmërimin e Klaudia së pavdekshme. Pas gjitha tyre rënjeve, të dy shprehen me guxim ndjenjat e tyre për njëri tjetrin. Të nesërme në mëngjes, likani e mori gullin përsëri në fshat. Ai nuk haroi të sillte kufomat e kafshëve, të cilat ishin viktima të Luisit, për t'u shpjeguar njerëzve. O zotim, rezulton se është vampir. Pra ishte ai që bërtiti emrin Klaudia që dëgjuam? Pavarësisht se kush është Klaudia, unë do të qëndroj gjithmonë këtu për të mbrojtur ty dhe të gjithë.